Do shpifësh dhe ti. Po, në qoftë se shpif për mu, po pse ky shpifi unë mos shpif. Ore, në qoftë se i paska shpif thonjëza, i bie, hajde t'i bim shpifim dhe ne. Dhe thash, nuk e di. Po është hipotezë pra, është hipotezë për një njeri që ti e njeh. Si duket, mirë duket. Është hipotezë për një njeri që ti e njeh. Duket mirë. Jo, më jo, po gatuj darkë tha, shoku. Tani, përderisa të dy. Po gatuj darkë. Se ti ky muhabet, çfarë do hash? Ky muhabet është sqarum prime dhe ti pa e hap prap. Pra ne po them, e kupton? Jo, pa, e ke parasysh, e ke parasysh si është, e ke parasysh. Ai, çfarë do? Ti çfarë do? Ti çfarë do? Jo me mua, po ti çfarë do? Hajde pra atje te cepi dhe bashkojmë bashkë. Si, të çaja mu gjyq publike kur? Sa më po ti gjyq publike? Hajde pra te cepi atje dhe foli ta sqaroj. Ashtu e do ai. Pse dhe ti ma the syt gjithëve? Mirë ta bëra, sepse ashtu i po ma tu. Në rregull, mirë ma bëre. Ti mirë ma bëre, unë s'ta bëra mirë. Jo, më plak. O zotri, edhe një herë, edhe një herë. Burr grash është term që unë jam burr i shumë grave. Jo, Kaq. Dhe është në kontekstin, është në kontekstin. Ai ta ka shpjeguar tekstin. Po më mbrapa, o njeri. O vlla ti dhe më mbrapa nuk e shpjegon dot. Se s'ke arsye të shpjegosh. Si jo, hajde, nuk di fare. Rri pra. Si gjithë më rri, si gjithë më. Po ikë, çfarë? Ashtu ma e pra, me gjithë kështu. Hajde pra, u them as, ta sqarojmë ti s'do. Rri pra.